Jaza Gili, drejtoresh pranë kopshit të fëmijëve me Aliej. Kopshi ka rreth 94 fëmijë gjithsej, të ndara këto në 8 klasa. Kemi 11 mësuese dhe një drejtoresh, 12 dhe 3 sanitare, 15 plotësohet numri i stafit në kopshin tonë. Këtu kemi fëmijë të grup moshave të ndryshme, grupi parë, grupi dytë dhe grupi tretë, të ndara në 8 klasa, siç e tham. Këtu punohet me programin e ri standardet e zhvillimit dhe të të nxënit të fëmijëve 3 deri në 6 vjeç, që kemi 2 vite që jemi futur në këtë program dhe vazhdojmë punën me këtë programin e ri. Po psikologë ose punonjës sociale? Nuk kemi. Në fakt nga jashtë duket një kopsh shumë i bukur. Keni bërë një punë goxha të mirë për të krijuar një atmosferë miqësore për fëmijët. Nuk e di çfarë nevojash keni, çfarë ka nevojë më shumë ky kopsh juaj? Atëre kopshi si godinë është shumë e vjetër. Me gjithë punimet, disa rregullime që ka bërë bashkia çdo vit dhe këtë shtator përsëri ndërhyri këtu, duke bërë teçatin e kopshit. Po. Pasi kishte shumë lagështirë. Tani jemi disi më mirë, po prap kopshi është një godinë i vjetër dhe ka nevojë për një rikonstruksion të plot të kopshit. Me dyer, me dritare, me i kemi akoma me pllaka, duhen me parket, siç e di unë, siç janë gjitha kopshet. Këtu kemi një staf që punon shumë. Të gjitha gjërat, gjitha zbukurimet e gjitha gjërat janë të bëra nga duart e edukatoreve. Vetëm nga duart e edukatoreve. Pa ndihmën e askujt tjetër. A zhvillohen trajnime për edukatorët? Po, zhvillohen trajnime, bëjmë mësime model këtu brenda kopshit. Këtu vinë edhe edukatorët e fshatit apo të rrethit të pelen, po, për të shkëmbyer eksperiencë. Çdo muaj bëhet një mësim model. Po, bashkëpunimi me prindrit si është? Edhe me prindrit. A janë mirë kuptues? A ju ndihmojnë? Shumë na ndihmojnë. Sa herë kemi kërkuar na kanë ndihmuar, po, edhe prindrit. Shumë na janë përgjigjur. Një pjesë do me thonë të këtyre regullimeve të vogla i që i bërë edhe me ndihmën e prindërve dhe prindit po. Janë të gatshëm dhe në ndihmojnë.